Zonja dhe zotrimi që të takohemi në ekranin e servisit publik me intervistën e javës, ku padyshim se temat më aktuale gjatë kësaj jave mbetet janë reformat në gjyqësi, transferimi i lëndëve nga Prokuroria Publike Speciale në Prokurinë në rregull, si dhe negociatat mes grupeve të punës për ligjin për prokurori publike. Aspektin politik të negociatave mes grupeve të punës kemi vendosur të shtjellojmë me analistin politik Xhelal Neziri. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën në TV Madim. Faleminderit juve. Fillimisht, kujt ose cilës parti i konvenon të mëse shumë të që të mos ekzistoj Prokuroria Publike Speciale? Mendoj se poshtë lartë gjitha partit në periudën e fundit nuk kanë edhe aq interes që të ekzistoj Prokuroria Speciale në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Fillimisht ishte LSM-ja, pasi parti opozitare në atë kohë, në 2015, kur e themelua kjo prokurori, ajo që mbështeste në masë të madhe këtë institucion, për shkak se puna e këtij institucioni ishte bazuar në ngritjen e lëndëve ose hapjen e lëndëve për hetimin e të gjitha aferave të cilat dilnin, buronin nga materialet e përgjuara. Megjithatë, tani kohëve të fundit, kur në opinion doli edhe afera zhvatje, ose reket, si shquet, si duket edhe lësë në maja humbjat interesin për funksionimin e më tem të kësaj prokurorie. Humbi përshkak se lësë në maja do të balafaquaj në këtë rast edhe me hetim të rastit ku ish ose funksional të aktual të kësaj partije thuet të jenë të përfshirë në këtë aferë. Pra, përveç VMRO-s, në këtë rast, objekt hetimi do t'ishte edhe vetë LSM-ja. Kemi ma qartë, kush ka frikë nga drejtësia, pushteti apo opozita? Në këtë rast, mendoj se edhe pushteti dhe opozita. Opozita ka frikë shkaku i qeverisjes kaluar në 10 vitet e kaluar, pra nga 2006 deri në 2016, ndërkohë që qeveria ka frikë nga aferat të cilat mund të hetohen dhe mund të hapen në raste për to nga 2016 deri më tani, pra gati një mandat. Ajo që është më tragjike në këtë rast është se praktika korruptive e qeverisjes nuk ndaloi në 2016, siç besuan pjesa më e madhe e opinionit, por për fat keq vazhdoi e njëjta praktikë. Vazhdoi edhe me qeverisjen e re. Ne jemi dëshmitar të tenderave të cilat jepen për funksionar të afërt të partive në pushtet. Jemi dëshmitar të aferave të shumta, jemi dëshmitar të keqpërdorimeve të mjeteve publike. Pra, ende në mentalitetin e partive politike është i rënjosur forma e funksionimit korruptiv. Pra, qëllimi kryesor i ardhjes në qeveri nuk është zbatimi politikave që nga të cilat do të kishin benefit ose përfitim qytetarët ose votuesit e tyre, por do të kishin përfitim më të madhë klane, lobby grupe ose fraksionet ndryshme brenda partive të cilat në përmjet fuqis që i jep pushteti ekzekutiv do të arrinte pozicione më të mira për përfitime dhe biznes. Si vlerësoni negociatat e deri tanishme mes grupeve të punës? A janë negociata për të arritur marrëveshje apo negociata thjesht si përfaqësore për ligjin për prokurorinë publike? Unë nuk e shoh se janë negociata për të reformuar sistemin e kalbur të gjyqësorit në Republikën e Maqedonisë. Po të ishin negociata të një menta që do të shkonin në drejtim e që është edhe obligim nga raporti i Pribes, është edhe obligim i marë në raport me integrimit në Bashkimin Evropian. Në fakt, këto negociata më shumë ngjajnë në pazarlëqe midis partive politike se si të arrihet të një amnisti e përgjithshme që të përfshinte edhe funksionarët aktualë, edhe njerëz të afër gjykatës së prokurorëve të kësaj garniture qeveritare. A është e gatshme LSDM-a të bëjë një gjë të tillë? Po nuk e di nëse është e gatshme, mirë po ajo nga që mund të vërehet si lëvizje politike e kësaj garniture qeveritare,
duket se kjo parti ka retëruar në mas të madhe nga qëndrimet fillestare në këto negociata. Pra nëse merri i analizoni se çfarë qëndrime shmbante dhe se mëja 3 muaj më parë, kur thoshte se Prokuroria Speciale duhet të vazhdoj me punë dhe duhet të ketë drejt që të hapë lënd të reja duke u bazuar mbi përgjimet dhe materiale që i ka në dispozicion, por edhe të hapë edhe rastet tjera që kanë bënë me qeverisjen aktuale pra pas 2016-ës, dhe tani kemi një pozicioni që li thotë se mirë është që Prokuroria Speciale të mos ekzistoj, dhe në base të shkohet edhe në drejtim që të kjo prokurori të shkrihet e jo të integrohet në kuadrat të prokurorisë themelore, gjë që në fakt do të zhdukte një departament ose një institucion vetëm i cili ishte i specializuar për të hetuar korrupsionin e lartë. Pra, funksionimi i institucionit të tillë për momentin nuk është problem për VMR-n, por do të jetë problem për LSM-n, pasi funksionarët, politikanët që kanë pushtetin janë përherë objekt të hetimit nga ana e prokurorisë, nëse qoftë se ajo është e specializuar për korrupsion të lartë dhe nëse qoftë se ajo është e pavarur. Nëse do të themelohet një departament i tillë dhe ai departament do të udhëhiqej ose nga një prokuror ndërkombëtar, pra evropian ose amerikan, ose nga një prokuror profesionist me integritet, me autoritet, por që do të propozohet nga opozita, atëherë mendoj se rezultatet edhe do të qenë evidente. Nuk mund të pretendohet që rastet të cilat janë përfshira njerëz nga garnitura aktuale të hetohen dhe procesohen nga prokurorët të cilat janë të pëlqyer nga qeveria, ose edhe kundërta, nuk mund që opozita të imponoj prokuror që do t'i hetoj rastet për cilat dyshohet të jenë të involvuar njerëz të opozitës. Pa, në këtë rast ne kemi një partizim skajshëm të gjyqësorit, gjë që zhbën edhe atë besim minimal që ka opinioni në këtë sistem, mirë po edhe krijon, shkakton pasoja tepër negative edhe në kuptimin e thithjes së investimeve nga jashtë, pasi një gjyqësor i partizuar, pra është një alarm i kuq për gjithë investitorët e huaj, të cilët në atë rast edhe nëse kanë interes të investojnë në Maqedoninë e Veriut, do të tërhiqen prapa, shkaku se nuk do të kenë garanci se në rast të ndonjë kontesti të nesërmen, ato do të mund të fitojnë drejtsinë në kuadrat të këtij sistemi. Përveç kësaj që ju përmendet, PSP nuk ekziston më, ndërsa pushteti dhe opozita ende nuk mund të arrijnë marrëveshje për ligjin e fjalë. Ku qëndron problemi sipas jush, zotëri Neziri? Problemi qëndron pikërisht te 19 raste të cilat i ngriti Prokuroria Speciale, pra për fatin e tyre, si problemi i parë. Problemi i dytë është çfarë do të bëhet më tej me materialet e përgjuara, a do të shfrytëzohen ende si burim për ngritjen dhe hapjen e proceseve të reja nga ana e prokurorisë. Problemi i tretë është se kush do të hetoj ato lëndë, pra 19 rastet, kush do t'i marë për sipër, cili prokuror, dhe cili prokuror do të marë për sipër hetimin e rastit fundit, aferes fundit, reket, pra zhvatje, dhe problemi i katërt është në kush do t'jetë në krye të prokurorisë themelore, e kush do t'jetë në krye të departamentit për hetimin e prokurorisë e korrupsionit lartë, nëse do të quhet i tillë. Së të kravatëve të bardha. Po, pra, gjithçka këtu është problemi që ndron të kalkulimet të ngushta partijake të dy partive kryesore, pra LSM-s në pushtet dhe VMRO-DPM-s në opozit, për shkak se është krijuar përshtypja se prokuroria në fakt të shërben si mjet për luftimin e oponentit politik. Pra, kishim vlerësime nga profesor universitar që thoshin se Prokuroria Speciale u themelua me qëllimin që të rrëzojë nga pushteti VMRO-DPM. A janë të vërteta këta vlerësime? Po unë nuk besoj se janë të vërteta, për shkak se
Në atë kohë, prokuroria themelore ishte gati jo funksionale. Kishim në opinion aferat ndryshme, indicje për korrupsion të lartë, kishim afera për krim të organizuar, mirë po ajo që ishte më kompetente pra prokuroria themelore nuk bërja zgjë. Dhe në rast të mos funksionimit të institucioneve kyqe, në atë moment diskush, sidomos faktori ndërkombëtar, mendon për një institucion bypass, që do të mundësonte që gjithë këto lëndë të procesohen nëpërmjet sistemit. Dhe në farë mënyre, Prokuroria Speciale bëri punën e saj për momentin që u themelua, pra mundësoj që të gjitha ato rastet që atë opozita i publikonte, ajo i merte dhe i procesuante, mirë pa jo që ishte si rezultat në fund dëshproj të gjithë, pra gjithë jemi dëshmitar se qëfar ndodhi me krye prokuroren e kësaj prokurorie, qëfar ndodhi me lëndët, si u trektua me drejtësinë e kështu me ratë, pra gjithë shka më pas ishte dëshpruese. Mirë po, ajo që ishte nevojshme të themelohet, ajo është një fakt i pamohueshëm. Mirë po, nuk mund të lihen anësh që të mos merrem parasysh edhe mundësia ose pasqyra të cilat e krijoi vetë kjo prokurori si një mjet për luftimin e oponentëve politik të LSTM-s. Pra, edhe këtu ka bazë që profesor, ekspert të drejtësisë të dyshojnë se ishte pikërisht roli i prokurorisë speciale ai që bëri që VMRO të përmëne ta humbë pushtetin, edhe pse i dim rezultatet se faktikisht VMRO të përmëne humbi pushtetin shkaku i mungesës koalicionit, kapacitetit koalicionues, e jo për shkak të rezultatit zgjedhor. Mirë po, është fakt që partitë politike, jo vetëm VMRO dhe LSTM, por edhe partitë tjera politike, përfshirë këtu edhe Bashkimin Demokratik për Integrim, kanë eksponentët e tyre në gjyqësor. Dhe në rast të aferave të ndryshme, ata në fakt lobojnë që procesuimi i tyre të jetë nga prokurorët të cilët janë më miqësorë ndaj tyre. Gjë që mendoj se është nuk ka të bëjë me drejtësinë. Një drejtësi selektive nuk është drejtësi, por është pa drejtësi. Pra nëse ne praktikojmë në këto raste të kemi një qasje selektive ndaj personave të cilët janë të fuqishëm, i përkasin qendrave të fuqisë politike apo edhe ekonomike. A kemi qasje selektive? Gjithsesi, pra problemi kryesor i vendit është se ka një drejtësi selektive. Pra ne kemi rastin e fundit, pra Zhvatja, ku vetëm dy persona të një rjetit madh që në media dhe në opinion dihet funksionoi për gjatë kohë, mirë po vetëm dy persona janë në nënhetime, janë në paraburgim dhe do të futen një proces gjyqësor, ndërkohë që figurat larta të partisë në pushtet, të LSTM-s, thuhet se po ashtu kanë qenë pjesë e këtij rjeti, por që nuk është ngritur asnjë proces kundër tyre. Zotrin Nezirja, a mendoni se pushteti filloj me vonesë bisedimet me opozitën, duke ditur se opozita fuqimisht do të refuzoj kërkesat e pushtetit, qoftë për të vazhduar mandatin e PSP-s ose për të zgjidhur një krye prokurori i ri i PSP-s? Shqipë, mendoj se pushteti në gjitha reformat është vënuar, jo vetëm në këtë rast, është vënuar nëse Shqipëni edhe reformat në sferën radiodifuzive, reformat në gjyqësor, reformat po ashtu edhe në institucionet tjera, vetingu në polici. Pra, gjithë reformat janë vënuar. Nuk është më çështja e emrit ajo që ishte alibi se ja, jemi të fokusuar me zgjidhjen e problemit me Greqinë, apo edhe me marrëveshjes, të arritjes së marrëveshjes me Bullgarinë, nuk mund të jenë një alibi që të mbulohet ky dështim. Tani më çështja që kanë bëjnë me marrëdhëniet me Fqinjë, pra bilaterale. Po ashtu edhe çështja që kanë bëjnë me integrimin në NATO, mendoj se do të kanë marrë fund dhe çdo vonesë e kësaj qeverie është e parësyetueshme. Ajo që në marrëveshje ose në bisedime me opozitën është futur me vonesë, mendoj se nuk përbën edhe aq problem. Problemi më i madh mendoj se përbën qëndrimi ose perceptimi i këtij problemi qasja ndaj kësaj reforme, nëse mund t'i themi,
vetëm nga prizmi i interesit partial. Pra, ZSD Maja, BDI-ja, si parti kryesore që mbajnë pushtetit, duhet të kenë një qasje e cila do të reflektoj së pari interesin shtetëror në këtë reform, pasi është një reform shumë e ndishme dhe reform e cila është tepër e nevojshme, jo vetëm për funksionimin e sistemit si t'il, por edhe për zhvillimin ekonomik të vendit, thithjen e investimeve të huaja dhe për shpejtimin e integrimit në bashkimin evropian. Dhe qasja duhet qëtë duke vënë në pikë në radhë të parë, duke vënë interesin shtetëror e jo atë ekskluziv partijak. Në këto rrethana kur PSP veç më që përmendet nuk ekziston më, lëndët e PSP-s janë transferuar në prokurinë e rregullt, parashtrohet pyetja, a ja vlen të bisedohet për ligjin e fjalë dhe a kanë peshë negociatat mes grupeve të punës? Mendoj se është rëndësishme që ky ligj të kaloj me 2/3 e votave. Pra në këtë ligj, për këtë ligj të votojë edhe opozita. Qoftë edhe nëse nuk i përmbush pritjet e ekspertëve ose të opinionit. Edhe nëse është ligj i keq, më mirë të ketë një ligj se sa mos ketë fare. Pra më mirë të ketë një ligj i cili do të reflektojë një pjekuri politike, duke u votuar me konsenzus, se sa të mos ketë një ligj dhe të lihet një hapësirë që në tetor vende skeptike brenda Bashkimit Evropian të thonë se po, edhe Maqedonia e Veriut nuk është e gatshme që të fillojë negociatat për antarësim. A mendoni se pushteti do të arritë të sigurojë 2/3 e votave për ligjin për prokurori publike para vendimit të BE-s për vendin? Unë mendoj se do të arrihet. Unë mendoj se do të arrihet për shkak se edhe pushteti, pra është me gjithë lëshimet dhe me gjithë gabimet në hapa, është duke treguar një interes për përfshirë dhe opozitën në këtë proces. Por edhe opozita, nëse shifet në periudhën e kaluar, nuk ka qenë destruktive në kuptimin e bllokimit të proceseve që kanë të bëjnë me integrimin e vendit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Duke u nisur që nga votimi i ndryshimeve kushtetuese që kishin të bëjnë me marrëveshjen e Prespas, e deri te ligjet të cilat kërkonin 2/3 e votave që mbanin flamurin evropian. Pra, deri më tani, opozita, e drejtuar nga zoti Mickovski, nuk është treguar destruktive në kuptimin e bllokimit të proceseve integruese të vendit. Si që kemi rastin në Shqipëri, ku opozita bën çmos që asnjë rezultat mos ketë Shqipëria dhe kështu duke dobësuar vendin, në fakt të dobësoj edhe partinë që mban pushtetin, pra Partinë Socialiste, mirë po ajo strategji u tregua e dështuar. Kështu që mendoj se edhe roli opozitës, roli konstruktiv opozitës, në fakt jo që do t'i sjell mirë vendit, por do t'i sjell më shumë pikë politike, po edhe më shumë kredibilitet edhe vetë partive që pretendojnë pushtet. A kanë kredibilitet partitë politike për të negociojnë për ligjin për prokurorin publike? Nëse për drejtësinë negociojnë politikanët, atëherë në viktimë është pikërisht drejtësia. Sidomos në këtë situatë kur kemi shumë afera në opinion, kur kemi shfrytëzimin e materialeve të përgjuara si mjet për luftimin e oponentit politik, pra kohët fundit ne nuk kemi luftë të argumenteve, luftë të programeve politike, argumentim të ideve, promovim të ideve politike, por ne kemi luftë me bomba. Pra luftë me bomba, e cila luftë besoj se pajtojnë edhe ju, ka dalë jashtë kontrolit, pra nuk dihet se kush çfarë publikon dhe kush kundër kujt të publikon. Kemi publikim të materialeve sekrete të cilat në vend që të jenë në institucione dhe duar të sigurta, publikohen gjithandej, shpërndahen dhe kështu që krijon një kaos të paparë në vend. Dhe ky kaos nuk krijon një klimë përshtatshme që partitë politike të merren vesh për një ligj të mirë kualitativ, por në fakt bën që partitë politike në radhë të parë të mbrojnë njerëz e tyre, të përfshira në ato afera, dhe në fund ajo që më tohet të arrijet është një amnistie përgjithshme
dhe reforma në Tarnën të vlente, pra të fillon të gjithësori i pavarur të funksionoj nga zero, duke i lëmë brapa të gjitha ato afera që kanë dorë dhe më tani. Dhe gjithë këtire viteve kemi qenë dëshmitar, shumë herë kemi qenë dëshmitar kur politika ka ndërhyrë në zgjidhjet e ndryshme, me zgjidhjet e ndryshme ligjore në drejtësinë. Kam pyetën pse po negociohet politikisht gjithmonë kur bëhet fjalë për ndjekjen e krimit të kravatave të bardha. Kur do të largohet kjo praktikë tani? Do të largohet kur do të demokratizohen në mirëfilli partitë politike në vendin tonë. Pra ne kemi një praktikë korruptive të funksionimit të politikanëve, pikërisht nga shkaku se në partitë politike njerëz të fuqishëm janë ata të cilët të sigurojnë financa për funksionimin e partisë, sidomos në fushatat parazitore. Dhe ky brum korruptiv, të themi, pastaj edhe transferohet edhe në institucione. Dhe në fakt bën që institucionet të mos funksionojnë në bazë të ligjit dhe kushtetutës, por të funksionojnë në bazë të interesave konkrete të partive politike, të cilat dihet se si financohen dhe nga kush mbështeten. Duke demokratizuar partitë politike, duke demokratizuar edhe procesin zgjedhor po ashtu, mendoj se do të paralelisht do të kemi edhe një luftë, të themi, kundër korrupsionit të kravatave të bardha siç e quani ju, me atë që njerëzit që zgjidhen në pozicione të caktuara, duke filluar nga deputetë dhe të ministra dhe të eshalonet tjera të ekzekutivit, të funksionojnë në bazë ligjit, ndërkohë që ata që nuk të respektojnë ligjin në punën e tyre të ballafaqohen me drejtësi, e cila normalisht që duhet reformuar. Politika ta kemi qartë, politika është ajo që krijon kushtet për funksionuar një sferë e caktuar ose një pushtet i caktuar. Por gjithmonë sikur kthehemi mbrapa nga e para. Por te ne politika në fakt krijon ato parakushte që atë sistem të drejtësisë ta ketë nën kontroll, jo vetëm sistemin e drejtësisë, por nëse shihni edhe sferën e kulturës, të gjitha institucionet që duhet të jenë pavarura, po që prodhohen nga politika, nga parlamenti, në fakt sërish të ngelin nën kontrollin e partive politike. Pra, mendoj se do është ka të bëjë edhe me atë kulturë politike, të cilat është instaluar në vend për gjatë kohë, pra në periudhën e kaluar, e që duhet ndryshuar në tarë. Opozita propozon që krye prokurori i ri, prokurori së re speciale, që duhet ndjekur krimin e lartë të funksionarëve, të zgjidhet unanimisht me kërkesë të opozitës. Nëse i njëjti nuk zgjidhet në kuvent me 2/3 e votëve, atëherë të përsëritet e njëjta procedurë. Dhe nëse për së dyti herë dështon, atëherë pushteti dhe opozita bashkërisht të propozojnë një emër të përbashkët dhe të shkohet në votim. Çfarë mendimi keni ju për këtë? Shqip, është shumë funksionale nëse një institucion i pavarur, në krye të një institucioni i pavarur vendoset një njeri që propozohet nga ana opozitës. Po kjo kështu e... Jo një njeri, të themi, i afërt me opozitën. Jo një njeri që në fakt është pjesë e asaj opozite. Por një profesionist i cili do të propozohej nga opozita. Kemi rastin e shumë institucioneve të cilat drejtorët e të cilave kanë ngelur në krye të institucioneve, por që janë emëruar nga ish qeveria. Dhe tani ato institucione i kemi që shembull se si duhet funksionuar. Pra, mendoj se opozita duhet qëtë ajo që duhet të propozoj prokurorin, i cili duhet të ndjek korupcionin e lartë, duke marrë parasysh kriteret caktuara, jo kriterin partijak, por kriteret profesionale, të është edhe në programin politik me cilat u fut në zgjedhjet e parlamentare të vitit 2016, pra në programin politik të RSM-s, që kur të vinë pushtet, prokurorin themelor, krye prokurorin themelor, do të zgjedh me propozim të opozitës. Pra me këtë, RSM-ja dëshironte që të përçojë një mesazh se çfarë do lloj prokurori që propozoj opozita, nuk do të arri të zbuloj asë një gjë në kundrejt atyve, pasi praktika e zbatimit pushtetit do tjetë ndryshe, pra jo korruptive.
Dhe tani vetë frika e këtij pushteti që ti lejoj ose ta përmbush atë premtim që e ka bërë në zgjedhje, ngjall dyshimet shumë ta, ngjall dyshimet se nëse vërtet janë duke ju përmbajtur aty zotimi që do të funksionojnë në mënyrë transparente dhe pa korrupsion si pushtet, apo kjo frikë në fakt është një dëshmi se edhe ky pushtet zbaton të njëjtat praktika si ai më parshmi, pra duke shfrytzuar institucionet për interesat partijake. Çfarë mendimi keni lëndët e PSP-s tashmë të transferuara në prokurinë e rregullt? A do të keni epilog përfundimtar? A do të procesohen deri në fund dhe a mendoni se ai i cili ka shkel ligjet do dënohet me të vërtetë? Unë nuk jam optimist. Mendoj se vetë zvarritja e procesimit të këtyre lëndëve së pari nga ana e prokurisë speciale, vetë sistemi gjyqësor i cili nuk është efikas dhe nuk është partijakisht i pavarur, pra nuk është i pavarur nga partitë politike, dhe vetë fakti se ende qendrat e fuqisë politike kanë ndikim theksuar mbi gjyqësorin, mendoj se gjithë këto lëndë, ose pjesa më e madhe e tyre do të vjetrohen ose do të mbyllen në sirtaret e pushtetit gjyqësor, ndërkohë që vetëm një numër i vogël i tyre do të ketë një epilog caktuar. Pra deri më tani e dim se vetëm 3 lëndë kanë epilog gjyqësor, pra kanë vendime përfundimtare dhe të plot fuqishme gjyqësore, ndërkohë që lëndët tjera ende janë mbajnë pezull dhe janë në tavolinën e negociatave dhe bisedimeve midis pushtetit dhe opozitës. Çfarë mesazhi do t'i dërgoni politikanëve që negocionin për ligjin në fjalë? Mesazhi kryesor është që e marrim për çdo ditë nga çdo qytetar të krijojnë një sistem të pavarur gjyqësor e jo të mbrojnë interesat e ngushta partijake të tyre. Pra, qytetarët për çdo ditë ballafaqohen me këtë sistem të kalbur të gjyqësorit, për çdo ditë ballafaqohen me padrejtësitë që prodhon ky sistem dhe janë në pritje që njerëzit që kanë zgjedhur, kanë votuar, të bijen vendime që janë në interes të përgjithshëm, pra dhe të tyre, jo vetëm të partive politike. Andaj mendoj se vënja e interesit shtetëror dhe publik si prioritet do të ishte gjëja më e mirë që do të mund të bënin në gjithë këtë proces të negocimit për reformat në gjyqësor. Unë kaq pyetje pata për këtë intervistë, nëse keni diçka për të shtuar që nuk ju kam pyetur në lidhje me temën, përdhani. Faleminderit shumë, po mendoj se shqelluam të gjitha që kishin të bëjnë me këtë temën dhe ju faleminderit për mundësinë. Zotëri Nziri, faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TV Madrid. Faleminderit edhe juve. Të nderuar teleshikues, ne këtu e përmbyllim intervistën. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.